Banorët e fshatit të Karaçevës, si cili ndodhet në vijën kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ankohen se qeveria dhe institucionet e Prishtinës nuk I kanë marrë ndonjëherë seriozisht shqetësimet e tyre. Reagimi vjen pasi 11 pjesëtarë të gjendarmerisë serbe të maskuar e të armatosur kanë kaluar në territorin e Kosovës. Nuk është hera e parë hyrja e gjendarmerisë serbe e forcave paramilitare e armatës rregullt që hinë në territorin e fshatit Karaçevë. Nuk është hera e parë. Ky problem është që nga viti 2001 e deri më sot ku po raportojmë. Institucionet e Republikës Kosovës, bindshëm po ju them, asnjëherë nuk janë marrë. Është merë shka ka ndodhë me Karaçevën dhe që po ndodhë. Që nga përfundimi I luftës, banorët e këtij fshati të Kamenicës janë ankuar disa herë për futjen e gjendarmerisë serbe në fshatrat e Kosovës. Forcat paqëruajtëse të udhëhequra nga NATO në Kosovë deklaruan se patrullimi I së premtës ishte rutinë dhe as pak provokues. Ndërsa KFOR-i sqaron se via kufitare Kosovë-Serbi shtrihet në rreth 350 kilometra dhe nuk është e shënuar qartë apo e përcaktuar nga elementë të identifikueshëm të terenit, siç janë lumenjtë ose vargmalet, por është shënuar vetëm në harta.